Мешкалвонди, чушка дида пар е пуно сон, јан шпалур 3583 вонет лира. Ве пор мезрюат пунсимит, јан пунсуар 16490 пунгркус, те цилет сот фигуроин на либрат е логаривет штетит, чофт си пунсуар, të siguruar dhe qoftë si taksa pagus të pregut. Zyre punësimin Laç është një nga zyre dhe para që reorganizohet me fonde minimale por të bugjetit shtetit. Shifra e fundit e marrë nga Instituti i Sigurimit Shoqërore, pra jo e nxjerr nga ndonjë anketë apo as nga një llogari spekulative, por e nxjerr nga libri i Institutit të Sigurimit Shoqërore, pra libri i pensioneve të ardhshme të këtij shteti, flet për 92.521 vetë më shumë të regjistruar në Sigurimin Shoqërore. Si njerëz punësuar rishtas, apo si njerëz që deri përpara të regjistroheshin kanë qenë slavër të punës në zez, dhe që në konceptin demokratik dhe evropian të punës janë sot të punësuar. Kjo është një betejë për të hapur vende të reja pune, po sigurisht edhe një betejë për informalitetin, për nxjerr vende pune nga puna në xhez. Ndaj edhe për këtë të dytën, ndonëse jemi shumë entuziast për atë që kemi bërë në vitin e parë, për këtë të dytën na duhet ende shumë punë. Qeveria do të bëjë detyrën e saj.